Për më shumë se një dekadë, në këtë rrugë shihen shenja që sinjalizojnë për punime në rrugë, ku punimet janë dalur që nga shkurti i këtij viti. Derisa në magistralën Prishtinë-Podujevë po punohet edhe gjatë natës, në magistralën Prishtinë-Mitrovicë nuk po punohet as natën e as ditën. Ndonë se punimet kanë filluar në vitin 2009, kjo magistralje nuk është as afër për fundimet. Të lodhur me këtë gjendje të rrugës janë shprehur qytetare që e përshkojnë këtë rrugë pothuaj se çdo ditë, por edhe ata që kanë ardhur në vendlindje për pushime. Vi pe Prizrenit për 50 minuta po vakia, për një orë vi qitu, pe qituit dhe në mështre bëj 50 minuta dhe një orë, mas shumë të kolon. Logaritet vetëm riparimet e makinave këtu, është për më tarë shumë keq, është për me qajtë për këtë rrugë. Ministri Infrastrukturës Libor Naliu ka thënë se vjeshta e këtij viti pritet të jetë periudha kur do të rifillojnë punimet. Kemi arritë me e bo prokurimin e organit bykëshës dhe jemi në fazë në hapjes prokurimit për kompaninë e përzisë të realizonë. Procedurat e prokurimit janë shumë të shpejta në këtë rrasë procedurat ligjore të në të qeverisë, të shtikosos, që janë është fondacion i huj, dhe për presim që vjeshta aktiviti të fillojnë punimet. Derisa punimet të përfundojnë, qytetarët do të vazhdojnë të presin në kolonat të gjata.